Zakonisht kur ju flasin për dietar islam, e përdorin rënjën e fjales Ain Lam Mim, që ndryshe nga po, pa dhe keni dëgjuar ulemaja. Kjo fjall me el, e shuar el ulema. Në një shuar se kështu përmendët vetëm një herë në Kuranin famlar. Në fjallin e dytë të ajetit 28 të surës El Fatir. Nëse nuk kam gabuar në nëmrim, në fakt, këtu ku përmendet, kjo fjallë se ulemaja janë të përqëndruar me koncentrim, fokusim në krijimin e egzistencës, duhet ta kuptoni se lidhet me ajetet më lartë dhe pas që më shumë kanë aspektin shkencor, empirik, e jo dietarës si që i kuptoni me tarbushe dhe zavoja në kokë. Pra, kjo fjallë, prej Ain Lam Mim, lere që të fjalla el ulema nuk vjen pas fjalla islam, por kjo fjall, islam gjithashtu nuk vjen të format dhe kuptimet tjera që dolin prej fjallës Ain Lam Mim. Pra, kjo dietarët islam është mashtrim, shpikje epokale popëve të Bagdadit. Tjetra në lidhje me fjallën Ain Lam Mim është se në tërë Kuranin kjo përmenet 845 herë. Si që dini, Kuranin ka 114 sure, dhe surja e parë që fillon me 142 gjerë ma zotë, ma shto jetën. 142 vjetë sa janë, 142 gjerë ma në surën El Fatiha, hapja e librit. Kushtu që në surën El Bakara, që tani e dini se nuk është surja e lopës, po është surja me tematikë dhe eldijës, nëse surja i ka 286 ajete, fjala ila Allah në këtë surë, surën e dytë Kuranit, surën El Bakara, përmenet 289 herë. Dhe mini herë në rënditje, e dyta që përmenet mos shumë, të është fjala Ain Lam Mim, përmenet 100 herë. Në format ndryshme kuptuar. Pra e çka është më e rëndësishme. Nëse merrem me përqindje, do të thonë nga 845 herë sa përmendet rënja e fjalës Ain Lam Mim, vetëm në surën Al-Baqara përmendet 100 herë, që do të thotë surja Al-Baqara ka kuptimin e thellë të dijes, dijes të jetës, vdekjes, gjallërisë, pushtetit, politik, shtetit, dhe faljes me kërku faljet e Perëndia. Jo, çka është tjetra më rëndësi. Ju me ditë, në ajetin 102, ku aty mësojmë për dy engjëjt Harut dhe Marut, që e kanë huç funde krye edhe të lindjes mes me arabisht falësit, por edhe të gjithë të tjerat, si në aspektin gjëksor, fjala Ain Lam Mim, në ajeti 102 përmenet 6 herë. Ku mësojmë për Sehrin, për Sulejmanin, për Babelin, dhe shumë qëra tjera. Ju që e keni par video dokumentarin tim Sulali Arabe Esemit, ju kam kërkuar të më gjeni një gjeni arab, nëse e gjeni, unë nuk shkruaj. Nuk do ta kisha publikuar këtë video, si kur të mos na kishte nënshmuar ky pagan i Bashkisë Islame të Kosovës, se kokat tona janë shosh dhe kokat arabe janë kokat gjeniale, do nëse fjala shosh në kuptim të Shqipës, nuk e ka kuptimin për keq, por bëhet fjalë por të sitë diçka me nxjerrë nga sita më të mirën. A bedin që Arab kam pas kopë gjeni, kam su me mija vargje e me mija adidhe, se kam pas kryt tandën, si tandën këtë shosh, kur që mësë me mësu përmensh, që me të lypë një hadith, ty lezëm ati me rojnë e me zingjirë, nuk je gjenje me qëtë se i s'ka e mre qyqanë, bre. Tani këti,
Miron, kur gjigje me Kur'an, ky nuk e beson kron. Kur thot ky qel se arabët kanë qenë gjeni, regon se është viktime asaj që thonë se Kur'ani ka zbrit me mposht pezin paganët të arabëve. Kjo fjallë ulema kushtu përmendet edhe njëherë, por përmendet pa një në shu e selë dhe bëhet fjallë për djetarët e bive të Izraelit, si që ka ardha jeti 197 në surën e shuara. A walem jekun lehum aje en ja alemahu ulema bani Israel. Pra, ne kemi mësuar se kur vjen kjo fjalla el ulema, se çka është, dhe gjithashtu kur vjen pa njën shuese, ulema bite Izrael. Pra, në mesin e pasazve të Izraelit edhe sot ka djetar që kanë vlera dhe që jobin vlera, pëse janë trashëgimtar të nubuvetit profecis, për këtë nubuvet profecin të njëherë tjetër, mirë për nuk ka gjeni të ashtu quajtur Arab, se nuk ka kombë Arab, nuk ekziston kombë Arab, vetëm që e kanë kidnapu fjallën Arab prej Kuranit. Prandaj, në atë dokumentor kam thënë se ka gjeni për jahudive, por jo për arabëve të sotit, edhe pse si jahudi dhe arabët janë gosulali e semit, tani të ishi andra se keme shku në gjenet me imam Hanefin, imam Shafin, etjer që të gjithë jenë të ndekun. Njene me po andra se keme shku në gjenet dhe të jenë në rahmetin e zotit me i vnushat politik të muslimanizmit prej në Pakistan, e deri në Bosnë. Unë e di se nuk e keni ditur, por tani e dini. Kalonja bukur.